Para ca 3 vitesh. Kam për dal me një gocë të tëra, jo, më tha mua, që ati nuk je serios, se më shikojnë TikTok, prandaj. Gjoni qik, ju njerëz, nuk jam njësoj si këtu në TikTok, se këtu bëjmë në një shaka, në një gjë, po. Nuk jam kështu. U e qa patë derman. Pa ikme se na ka marrë më qafë ky TikToku, për Zotin e madh. Nuk na marrin njerëzit më serioz. I duke mi kështu tipa TikToku. E. Apo na shikoni këtu në TikTok që bëjmë shaka, nuk jemi kështu. Ke të drejtë për Zotin. Për Zotin e madh, o vlla, s'merr më njeri thotë ja filani, merret me TikTok. Qa do me thënë? Merret me TikTok, po nuk jam serioz? Ah, mund të thoni për Bajon, nuk është serioz. Të drejtë keni për Bajon. Bajo nuk është serioz. Jo, garantoj unë se e njoh. Hiç fare nuk është serioz. Hajt, hajt, hajt. Edhe gjërë një sekund. Mos u peshkoni në këta budallenjtë e TikTokut, që thonë jo po kështu, jo ka bërë atë, jo po bëj këta. Bëni në një gjërë. Prit. Nata në sama. Ua, i shënge vetë vetja pas mesnatës ti. Po pra, në këtë orë unë tani më kap adrenalina. Qa ka Bufi? Bufi është pa qef, vllaj. Ka varur turinjt. Sa i bukur është i shifsha motër. Fundo një. Shife sa i bukur është. Me katër sy mafia, bisha dy këtu e dy këtu. Respekte. Ua. A? Sa preri ka bufi. Buf karder, jo llafe TikToku. Është i bukur për Zotin. Më ka rënë të fikt kur kam bërë të bufin. Shia, më ka rënë të fikt tre herë. Unë e di çka me qër. Hyn me atë suadën. E ke fiksi Endri. Ja të futem qik me atë suadën, inshallah ma. O, Çikita, rapt. Është fut Chihuahua. Nuk ishe një. Oh, përshëndetje zonja Çikita. Po çfarë, pse më i kena live-i? Ti ka rëp se s'po dorohesh për shtëpi, dhe të kam thonë 100 mijë, mos më gac më rëp. Ma i goc. Pse i merr gjërat për zënë? O loçk, o loçk e Kosovës. Pse i merr gjërat prej zëmre? Mos më ngacmo mu se shumë, e tjera goca pse si ngacmon rëp, mu ngacmo shumë. Ja, ke të drejtë, më fal, të kam zëmër, të kam shpirt, respekte. Më fal, më fal, po të kërkoj falje. Po ti fol çka dush jo? për loja gjona, po mos më ngacmo shumë rëp se Do më falësh apo të filloj unë? Mu fol shkën xhami, mu fol, unë s'fol rëp. Nuk më fal mua ti. Nga s'ka plu, ja të stali i shqipe. Apo të filloj unë tani. A, B, C, D. Filloj unë, Do më falësh dhe njëherë po të them. Dibroni, të fal me ki. Okej, tani po që u kuptuam. Veç mos e përsërit më rëp se Më fal, thash boll, mbyllë muhabet tani. Si ke qenë zonja Çikita? Mirë zotri mafia, po ti? Elhamdulillah, themi ne besimtarët, elhamdulillah. E di çfarë do me thënë? Faleminderit o Zot. Mbas 5 minutash. E harroj, unë që kam dhe mbas të loje dytë filloj të rrëbohem. O Çikit, të bëj një pyetje, ke bezdi? Po, qa? Qa pyetje? Qa planesh ke për jetën, me i gocë? I, ke men, i mendon, them, kështu thjesht më vetë për qef bëj. A i shtym qikon tani, se s'do. I, ke, i mendon për shembull, qa do bësh, me kështu, plane. Se unë mendoj për shembull, çdo ditë vras mendjen, si ta bëj. Për ju, ha? Apo jo, akoma je e vogël. Rëp nuk e di. S'ke plane për momentin, ha? Jo. Që një pa plane. Që një si puna ime pa plane. Po, Dibran. O uze. Po pse qa lidhje ka? S'ka besimtar me tatuazhe, jam bërë pishmënd. Të qifsha të të mu në pjith unë ty o uze. Mirë? Mirë të qifsha të të mu në pjith. Që më thua kështu. I idiot. Ku i gjete konfidencat me mua ti? A? Jam penduar, kam bërë mëkate, jam penduar, s'bëj më tatuazhe. Ku e ke hallin ti? Ti ku e ke hallin ti? A? Jam penduar. Ke parë musliman me tatuazhe në fytyrë? Jam penduar, ku e ke hallin ti? U bezdis e di se kam bërë unë tatuazhe për jashta. A musliman je? Po, musliman jam. Më ishte futur djalli dhe bëra tatuazhe, u tërbova. Tani i kam fol mendjes dhe ku e ke hallin ti moj gocë? Pa pikë lidhje kjo. Ça tipa janë, o vlla. Sa veta ke që janë bërë besimtar me tatuazhe, full. Ku është problemi? Po, mor Fero, i pari është. Mm. Ja urdho, urdho Çikitën, bravo Çikita, Ferua. Fero. A Ajo ka bu tatuazhe këtu, Ferua? e këtu, e këtu, Ore e në Ferua, kome. shpull, këte e tëra. Ku është problemi o shok? Ça lidhje Po ka? lepo se s'ki nevojë mi dhonë arsyetim, më shtita ju të bëj ça dush. Po, jam penduar o vlla, dua të bëhem besimtar. Ça keni ju? Pse tatuazhet prish punë, a? Rini mos ja fusni kot, aman, për atë zot tani. Libran. Rini mos ja fusni kot o tatuazhet. S'ka lidhje tatuazhet. Tatuazhet janë art. Art, o art. Kesh tatuazhe të bukura në trup, është art më vete. Art. Po beli kjo i ka me kuptim, a vëdin se pa kuptim kishta njeri, a vëdin se s'bojnë, se pa kuptim nuk bëhet një tatu. Plus i kemi bërë. Tani ça do bëjmë? Do t'i fshim? Si fshim do? Do t'i mbajmë. Fshime asi të femna, me asi si lym fytyrë me sherr. Me stuko. Mhm. Me burak. Përshëndetje o yll si je, o Beni Tigër si je, a je mirë, si kalon? O, ki, o Çikita, po ti flë njëherë gjumë? Se unë shoh gjithmonë Oro, live. po lloj rë me ton drejtën, rash 9, u çova 11. Tash ti si të nali edhe pak live, në nali live, mbi flej, çohem 10 mëngjesit. Bravo Çikita. Se ma përpara rresha deri në 10 mëngjesit, rëp s'flesha hiç. Live? Jo, mo qa live. Ah. Tani, li- o Çikit, po kështu djem të gacmojnë? Tani të guaj sinqer, mos ja fut kot, mos bëj sikur jo. Gacmojnë pra. Po ka edhe që më gacmojnë, ka edhe që s'më gacmojnë, ka edhe që s'më kanë qef. Mirë, mirë, tani normal, nuk se o duan të tërë, kupton? Po kështu të shkruajnë dri- djem në privat. Po, mo. Mua më shkruajti, e di ça më shkruajti një? Gjë një pak, m- ti po do Çikit ose Më shkruajti një një djalër, më vdekshin tërë, or, wo, qa janë këta? Të ka fiksim gruaja ime, tha, do të shihet me ty. Po nuk ma ka shkruajtur, më vraft Allahu, po ju gënjej. Para dy ditësh më shkruajti një djalë. Adresë origjinale, po ju them, or. Jetoj në Greqi, tha, të ka parë gruaja ime live, do të shihet me ty. Or, ma vë, ore, ma marrë zoti jetën, po ju gënjej. jo. E kam aty akoma, s'u përgjigja. Për zotin e madh, ça bëhet me këta? O, Beni. O zot na ruajt, o zot na fal. Athinës ishte, po, në Athina. Jo, ore, kam këtu, ore, zëmra. Për zotin e madh, e hapa fare chatin, o. U habita, ore. S'më kishte ndodhur ndonjëherë ky me lloj mesazhi. Se më vin lloj lloj mesazhe, po jo kësi ai mesazh. Se më ka shkruajtur dhe mua, ja urdhë. Ça bëhet shumë me këta njerëz? o? Ha? Trobe strafullah. Trobe strafullah. Ça kemi? Ça bëhet në këtë botë? Ha? Si janë njerëzit të rezi fare. Trobe strafullah. O, vdeki fare, si e tha. A shu kuna e këtë lojë rëpë të penali live-in hi nesër mëngjes. A do vish nesër mëngjes rëpë? Po, qa ore? Që dush, kur qohesh? Se unë qohem 10, dal pi kafe, gjona, pastaj hi qetër ka 11. Do futemi në ora 2 nesër bashkë ne. Okej. Mirë? O Zot lut na pranoj mi lutjen këtë madh këtë natë madhe të Ramazanit. Amen, inshallah. Edhe unë do mbaj Ramazan. 10 ditë e fundit, nga data 19 deri në 29. Si nga data 10 deri në 29. Po, 10 ditë. Jo. Jo, mo ti veç një ditë mundesh, në ditën e fundit të Ramazanit, se është nata e kadrit. Edhe po e ninove atë, do me thonë, të bëhet se e keni nuk këtë Ramazan. Jo, më jo, një ditë, një ditë është pak. Nuk quhet një ditë. Ollone. Kur ma tha i djali është që duhet të mbajë, ma thoni pak ose s'po më kujtohet se kush më tha një çun këtu te live-i. Kush po më thoshte më që sa ditë, 10 ditë e fundit, ë? Nata kadrit është sikur një muaj, po jo mor vlla, jo, 26 është. Kush është 26? Mire pa taj quni rëp, se nata kadrit edhe sa një muaj. Duhet mbash një muaj kret, po pra ashtu është. Qa një ditë ja fut kot, jo një ditë. 26 mars. Po di çiki ta mban? Jo. E kam mot 6 ditë, po e kam lënë, s'kam mujtë rëp. E le gjyna. E di që gjyna rëp, po Po s'mush. prindrit i ke besimtar? Po, Po. A e mbajnë prindrit e tu? po mame. Ashtu, ë? Bravo. Po që është e kam një problem se s'më më matën. Ah. Ollone. Pelin cili që është në se... Jo, një të aman çuna. Nata e kadrit është e caktuar bosa. A qa jeni me këto komente? Malo. O, që vdisha për gjumë, duhet të iki se jam për punë nesër. E vdika dhe unë. Se të marrë për gjumë e syni po më dhem. Të dhëmë syri, pse? Këtë di. Nuk të dhëmë syri. Pate. Nata Më ka dalë i kësirë, pse thojnë e ki fis shtatzan. Trobe strafulla me qikita. O dë. Po vras mendje nesër o vlla, kush punon, kjo është halli, kupton se jam dhe pa gjumë. Ish është kjo? Trop dhe strafulla me qikita. O më degi por që kjo amerikani. Oh, geti. Kush amerikan? O di bra. O i ka se i ka. Ore çuna do rini një me këto komente. Iko zonja Çikita, ik përshëndesim. Ik se na u mek. Ika, ika.